Ti më se që na. Po kërë di. Po që 3 muja të orë që të pyetje, vlla. Po s'kish ka ndryshon më të këtë. Që 3 muja të orë që të pyetje. E 300 të pyetje është në pse, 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 Ti pse. që nalet bota për ty ses. A po thosh 4 hykin finale? Si? 4 a 5? 5 ose 6. Kush tha 4? Ku e keni Katër e mërë? ka thënë një moment Olta. Ajo ka në sa për nxitje. Edhe unë ashtu them. 4 s'ka shansa. Ja, 5, jam 5. Edhe unë pesë. 5, 6, më varë. Tani në momentin e fundit, uf, mesin vishtre. Ja, valla, s'besoj 5. Normal, aty në pod dalim pas veta. Edhe nisën të hjek. Tik, tik, Aty- nisën dy. Në qofë se heni ti edhe hygin pod, jo mas parti keni me dal në finale. A pa një Me zë. di që A, nalet pasi bota. Ta nuk je kër kushi me na ka Pasi ka marrë Abonja. A hypëm pod, a do a zbritëm pej podit, ti nuk i aj heq e kallëzo këtë muhabet. Po, A nuk po je hynë në në pod rregull? urzohen, se s'di me hyp, se si ka ra këtë në finalen. O, kur më ka ra mu me hyp në pod, do ludoli e konë sa ma drogj. Mos alla grazës. Sa la grogj. Martë. Shka po tani, ti ki shku viral. Ka tu një vetë. Këtë botat një, 2-3 miliard klik, si ki dula aty në prime, shka po tani. Bash, Qëre, ditin e kena. Pavarësisht që kanë kalu shumë vite, unë me mburjen më të madhe, muj me thonë, e potencoj se është faktike, çka do që të ndodhë, unë edhe nëse nesër dal, mos harroni faktin që unë në formate të tilla veç jam fitus. Edhe une e kom shiju, e di qysh është. Prandaj jemi në rregull. Kur ka me fitu dikush, mundet marrë me formë. Bravo! Që kjo është në 18-0, juve Po doni dyja. direkt turive me Neve au dyja. A mo direkt e Neve Ah. Po doni dyjave. turive. Arditi, që Po ky edhe unë Ardit kam kom qenë në një qenë, formë edhe fituese atëherë, në një format. A, Ndryshe te u Miss kom, Albania. çka? Bravo. Jo. Lojnat A, kanë mo, qenë jo kësi. Në shumë një më të format të vrashta, tillë, shumë më Kam serioze, qenë tutore shumë më e stabile. një konkurrenti Kanë dhe qenë konkurrenti im ka fituar. Të përplasje shumë të forta, për dallim Format, të ne? ajgare. Para se blej patenta. Qyre, fituesin e edicionit parë. Jo, A u jo, kanë edhe para Big se Brother? blej patenta, Që ka- Big Big Brother? Brother ishte një Reality kopje. show, vetëm që jo kohë. Është bërë tre edicione. Sa janë koca banor? Aulona Musta Sa dit? ka Afër qenë 100, jo 100. Ai, në e po të një format fitua. që- Vaj madh, shëna na i kong. A, harron Hajt atë vaj dit. madh na i kong. Edhe në atë edicion ishin, nuk e di, se mbaj më ca konkurrent, Ai dhe shëna morën na i- 5 E pse fitova Ardit? 15 veta, Për krejt 15 atë. veta i A i ka një formë debate? me 15 personazhe Po vlon VIP, frymë me marrë. që ishim E të pse dorë dhe këtu ne s'me i bajnë? këshillonim gjithkohë, si tip Kanë mentori. ndryshu kokë, Gjithkohë, kanë ndryshu gjithkohë, sende, gjithkohë, i nuk po mund takonim, e i thoshim duru bëj këtë, shumë bëj atë, bëj këtë. A nuk Dhe imi mos u i shton merrni fitues, sa personale, konkurrent total do nuk ishin? kom të bollshme të forta, debate të rënda, për shikva dhe për pita në kapna. Ja ku më Kam tjere, dash ta bëj këtë këtu, që pse Arditi se për ka zgjedh heshtjen si pas dikujt. për Ardit. shtëpi, jo, S'kon si për di çka me veshti. fol. Ardit, Me të ku thonë Po, une, thjesht une, kam une, dash. une, a me marrë, me tamam me pa, si pas këndvështrimit tem, Zotin a rujt, urna. Ardit, pse u shoh nervoz? Se e buni me nervoz. Ardit që shënë të në lërsu. vallone jo. A i te po Një U vallone. as vonë nuk më bërë. kishën me ty. Arditi është Arditi, Arditi Se- është, po si Arditi njeri që është, Ku na paloj krejtve. Arditi është brand. Jo. S'jam trend, jam brand. Brand, ej. Arditi është brand. Arditi Ej, veç ky tha mundet ka që fitu i ne dhja. Drejti me kish me Arditin. Ky tha kena fitu në edicion. Ki drejt. Ky tha ka fitu më lërë, këna në sheket Ki e drejt me kish me. Ky tha ma kam fitu në edicion. Po ky Ika tha ma tja. kam fitu në edicion. ika tja. Po ky tha ma, ky na nëshoj neve Ti që këtë je shku po. finale tu ka arrit menja, Jo, kishe jo, unë. jo. Ky na nëshoj poshtë krejt. Jo, fitu si bigut. Si parashut je Ja, tu u bo, kallzova prej venin. finale, si Jo. parashut. Jo, Ja, më ja, kon dëgjoj. më kon me madh, kisha flen ker aty në shtrat, shtrat os ma kish Ja, ni. ja, prit pak. Jo, jo, jo. Ajo, e po më ma se kam shku Nuk finale. le vlloj madh ty me Ka flejt, du vetën zotri. diti se Dëgjoje. ki Alo, potencial. Dëgjoj, Nuk ka vllaçka. natë vllojit madh këtë, nuk mundesh me flejt kur Mas dushte. pari fjalën në vlerësu, duhesh me ditë për çka edhe kur potencohet, jo veç me thonë që si zanat. Po të më vlerësojnë. Ngokne, në vlerësohesh momentin, o ti, në vlerësohesh momentin kur vlerat për ulet. E din që nuk je për mu në vlerësu, në vlerësohesh. Unë veç e tregova me fakt dhe kur ke fakt të shëndosh, nuk është në vlerësim, po është motivim edhe me qef. Ja kem qef, valla, dy E javë dhe qashtu. mu. Që dyja me thënë. Po s'kena fitu na, ty ka fitu. Sa po ta thash, në një formë e kam fituar dhe unë një format të tillë. Ku këtu? Jo këtu, jo. Sti, s'kena një, s'kena një. Po, po ta them. S'kena një për ty. Arditi ka emrin Po, kush Brand. më dëgjon djalë? Brand, me zë, kjo si Chanel. Kush je kum, po kush je? Chanel, mo, kjo është. Oh, apet ty, a po shka tha? Kush i ko, po kush je? Anitën, s'po të pyet kush, kush, kush je, po kush je. Kush je kon, kush je, po kush je kon, po kush je. Po, kush je kon, po kush je kon, kush je. Pa diti se emocionet e bojnë të vetën. Që do me thonë, Në botën të, në ato në të cilën unë e një E rëndë ke që kjo është na. Ala, Që nësë du të më përlonë ala, në botën, dëgjon, në botën në të cilën jam, unë e gëzoj Tani do ta përdor pa fund, skuth. Autoritetin Po te na nuk është shumë e rëndë, Po pra. Ka në finale. Prandaj do Ka në ma larg. Familjen Nita a Hygi. Hygin. Po. A Benitën. Nitën a Hygin. Realisht, nëse që kategorizoj parës, një për kësaj, një për kësaj, një për kësaj, kjo duhet me shku një herë, më ndeja. Unë jam mësy, o burë. Jo, skutë dhe të gjithë. Profile caktume. Finale! A mund është me thonë ka në shafi tu sa ma burë? S'ka më. Unë jam finale tani te. A kishi mujtë mu lidhë finale se mund të fitu dikush? Ditja e the? E thash në dy kategori të ndryshme. Mos i vëni sa në personale se kemi në E më hygi! E më hygi! Në dy kategori të Unë ndryshme shkova zemra. finale flani jo! Aha. Po të pak të Kush je nana jo? Dhe gëras, kurse Kush ti. je nana jo? E tu ma qitë mu? Jo, ti jo, ti Ludo! Ti me ti nesi. Nuk shkojnë me Ludon. E po te me mua? No, me hygin. Me bukuroshën. E fjetur. E pise, a? Më e fjetur je ti se sa unë. Hyg të ardhën pyetje. Po tjetë për aty. Jo, Po flej natën, ti flej Jo, jo. ditën. Amo Hyg, pyetje të ardhën në A ty të keni pa të flejt? Ludo! Jo fare. Ludo! Ludo! Fare, për Am ki pa të flejt në ardh ditën? Valla unë njeri ma këtë kështu pas Qa mirë. një herë në të dëndë. Qajo që i kanë thonë pse s'bash një marr ditën, qajo mund t'jetë me Rona. Në Që prapë ishte pa lidhje. Që po me ke pa lidhje. Po du me një arditën. Të vllazë, të po morën me me njerëz. Arditi me ditën, me fare, hygi me debote, ishin bo nish. A mira ka është A, ish bo komplet. Ta shatë që i bjera, së kërë me thonë, unë aja me hygin ba. Stop, o Ludo! Një qërop në Ajo pyetje gojë, ke ma pa ka lidhje. thonë se ku kusinolet goja Po kur. tera Jo, jo, te- tera Nalo, tera stop. nove, tera nove këta. Ti tha, e, ku po më qitni mu në level me ta, domethënë. A bën me një ditën? E ka rënu faktikisht, Po, ka rënu hygi Ka rënu qato. për shazote. Po pse ka pranu valla? Ja, e ke rënu, e ke rënu. Mu s'ka I ditë, thënë, ai e, di Ti e di ti se po du me mni? Po ai Po ai do, ai është skuth. Shka i tha, shka tha, shka tha. Eliona! Qa thash, qa mendova? Qa po do mi thonë? Elionës. Një macchiato premium. nëse Me ka sa mundësi. sheqer? Direkt vetë shtëpe. Nëse flasim, dëgjoj. Dhe the, që arditin, që? Kjo problemi se tu i ndrojnë muhabetet, a tu kuptu, ma prandaj kanë problem me mua dhe mandej s'kan të ku më kap, të unë e neutral, jo, s'jam neutral. Kur e kam një mendim të qartë, unë e se ndroj, e tham edhe pikë. Qashtu je për mua dhe s'ndrojnë tonë. Nuk thom unë sot je kështu edhe nesër me ta thonë ndryshe. A jam finale para Jygertës? A, po. Po dy kategori të ndryshme. Dy kategori ndryshe, o neutral. Si dy kategori ndryshme. Qaj detaj që shton. Prit pak. Gjithë është një detaj. Ej, mos mos gare. mos Qa bëj mirë, gare me okej, mu se jo, kom- nuk Ardit, kush o rrezik për juve e kom treve? Shumë mërzi. Atere. Ndoshta unë. Po shoh Benitën në finale, Pa mundësi që unë po unë në dy Se? kategori të ndryshme, ma për këtë pak. Ma për këtë pak, se se kuptova. Nëse O, nëse ditë nëse i s'ndron fjalë. Qysh benin vetën për nesër. Nëse i profilizoj Ka të drejtë, dhe qysh prej të gjitha natyrave ka një duhet me shku në finale, sigurisht se nuk nuk jeni e njëjta kategori. Po. Në asnjë aspekt. Ja, Kjo kjo hit. ka, ju Jo, ka jo, ofendu. Ashtu. Pasha Zotën Ludo, Unë jam korë shumë unë si- menoj Kjo që hin për specifikat e veta, për prurjet e veta ti modelin tënd. Po. Se O, kur Hygi, gjot cila për e meriton? bazë Niti ajo kështu, ajo kështu. Ja, prit Benita. Jo, jo, jo. Prit se Dardha e ka bishtin mbrapa. Tani, Sipas juve. Po i thua, jo, jo, e ka. Tani, po i thu Benitës që e shef para me në finale. Po. Po pse the që te dasma që më shifshe mu në finale? Që tash ndodhi biseda e bashkarisht, ta kom thonë ty individualisht. E Ardet. Ka gjetë një Ardet, Ardet neutral. Me kë po merresh Ardit? Diti sinqerisht për e fundit. Prit pak. Prit pak. Jo, jo. Mësojni me nda Ja, gjana. doni mu do ju dy. Këtu e dhash Ju dy si çift doni mu do. Për në profilizime aty, Ardit kon e she, unë u bazova te debatet, te gjanat, pak ma konkrete që unë i shoh ma të arsyeshme. Prandaj zgjodha emnin ton. Pa profilizime, këtu me që, pesë finalist, pri natyrave të ndryshme, kush e meriton është diçka tjetër. Kush e meriton? E meriton ti edhe e meriton kjo. Ti si ti, kjo si janë kjo. edhe do ditë, mas janë edhe 4 ditë. Se niva po. Po disa bëhet edhe 4 ditë. Ajo tash, ajo tash e para, është skuthe. Ajo tash e para, ajo tash është skuthe. Është skuthe. O ti zotri. Unë ty të shoh. Ja, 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 ja. O kush del e para? E para kush? E ka thënë ai kush del finale. Kush e meriton e para? Kush ja bëj presion sa dushti tani. Jo, po du me një. Bëj presion sa dush. E ka thënë ai kë do finale. Kush e meriton? Dëgjam, prit pak. Jo, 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 prit pak. Kush e meriton? Benita Jeta dhe nuk prit. Mbare që shka me na vlerësu publiku, Po si pas teje? Dëgjam, në Ti mo e ke vendu. ke tregu, a ka mundësin pika të shkurta, e pola për higin, prit pak. Prit bre pak. O hyg. Mu ka bo hyg është këtu, Ke tregu shumë veçori, ke tregu shumë natyra të Benitës, ke tregu për aktive ke qenë kërkus të ta mëhan. Nëse i qasemi mrenda lojës, natyrës lojës, pa mbarësi shush e ke zhvillu ata. Bas të aktivitetit, nëse me çdo kush vit që ajo po lypka, aktivja, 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 normal që i pika që shkojnë të te. Po. Nëse lypet kjo variant, ti kemi gjana të qartë. Arditi, që s'është neutral. Po çfarë neutral, jam të folë realiteti. Por, ka një por, Dardana bishti brapa. Në bas të kriterit të cilën unë, do me thonë, e vlerësoj, jo rasisht e thash emrin tënd. Do me thonë ajo për meritoj i kone ju, okej. Skuthe. Vallaj neutral. Se po mi ndron fjalë. Vallaj po. Sa pes me thu përgjigjen kush e meriton finalen. Kush e meriton finalen, valla? Thuje! Tak, tak, tak. Bas të aktivitetit lojës Po, te. Bravo! Benita e meriton finalen! Jo Hygerta! Edhe Unë që të bëj gjatë gjatë. Për çka? Qysh arritë tonë këtë sukses pa tru? Qysh arritë tonë këtë sukses pa tru? Po! Londër, edhe te e ki thonë sot. Kush e ka amanin cigare? Benita i Gerta. Një e marrë. Realisht, Jo, se ke unë. që tash vjen Hajde. edhe ati shpjegimin. Je para ygi, qysh? Kjo duhet me liftu tash ashta me Klodin, ja, ja. Pse është para ygi? Qysh sa? Mendimit tënd. Po aty po shka që. Thanks, Klod. Që që kallzon mësuesi me kanë me luftu Benita, me Klodin këtë. Hyga, hygi, jo Benita. Hajde, hajde Londër. Lojën që e ka bo Jo me Benita, Benita sigur. Lojën që e ka bo Benita. Nuk jam fans kështu i zjarrt, nuk është që përkraj shumë, po realisht i ka pasur Benita momentet e veta, e ka pas atë dinamiken, e ka pas vëmendjen, u fol për të, edhe pse qysh u fol qysh ja ka arrit, u përfol për të, apo den, u kon aktive, do, do e s'do, apo e den, po, kështu që mes Benitës e Gertës normal që Benita, edhe si personazh është ma interesant. O, kjo ke ra. Jo, jo, jo. Ej, so met, është si personazh është ma interesant, se është ma, s'po di qysh me e përshkru. Po ke personazh interesant. Kjo, është ma bën ma shumë Po lëre më të. Po, jo, be, mos e meni. Lëre më. Ti nga unë e di që ti je. Me di që nalet bota për ty. Benita është showgirl, o vlla. Ma e re, ma... Edhe kam thonë në për showbiz, në showgirl. Unë më duket isha shumë i qartë, zotni. Lese ti neutral. Se kur kam thënë që s'ka bërë lojë Benita? Unë thjesht unë debatin me Benitën aty e kam. Unë i them ke bërë lojë, që thotë jo s'kam bërë lojë. Loj ka bo dha atë në punë. Amo, Loja. që se shkojnë 4, atëherë ne jam i sigurt se Benita në finale. Që se shkojnë 5 kështu si kështu. Kush? Që se shkojnë 4, jenë finale. Që se shkojnë 5 kështu si kështu. Dëgjam, nëse shkoj sipas profilizimit, nëse Po, ne të kitë profilizim. Po qa e ka me ndodhë? Po Ej, thjem ej, pse ma preshtë njerë me zot me thonë për ty? Ti ti po presion psikologjik. Jo, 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 edhe unë Po me ka thonë. tutët. Jo, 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 edhe Nesër, Po, jo, dini sipas si gjitha ndras gjasave, fjalë, del Hygert, Arditi. ka mundësi. A mos janin, i bani këtë 93 ditë, bravo që. Hygi gjysën finalen e mrin. Tani boll. Po, po, e mrin. Edhe unë menoj, edhe pse ata kina baj gare, Për finale për një me para Klodit, që tu, kushdo që e kështu, nuk e meriton për mendimin tem. Jo më Klodin e dëki publika jashtë për Klodin, Klodin unë Qysh? unë e publika. Mendimin për Klodin. Mendimin për Klodin. Nëse ka lut lojat gabim. Ai djalë ka virtyte të jashtëzakonshme. Po, Ai është po. një hibrid, një kombinim i hatashëm, një person i cili shumë mirë din në mënyrë perfekte çdo situatë me e menaxhu. Amo? Pa prit pak mos ndërhyti. Të hongë vetla. E, di me, naljo, se së, e, ty veç qështu do të me ta bo, s'merë ndreq. Mu nuk më intereson, ai nuk konë qka ka pas, se absolutisht më intereson. Ai gore, më, që që rren, më. E kërkove gjeje, tash, po flas realisht çka mendoj në për atë person, e kom mendu prej momentit parë. Ai, ai është një hibrid, hibrid do me thonë një kombinim, i hatashëm, që din shumë në mënyrë perfekte, me e mbajt, edhe me e menaxhu çdo situatë, edhe që s'mundet me imagjinu njeriu, edhe pa bërë syni si ka bo, as nuk ka ndru në kurgjo. është që ky person. Edhe pikë. Unë i kam fort. Edhe unë qatë mendim e kom. Super inteligent, emotional. Jo, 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 jo s'ka të bëjë me super inteligent, se ti mund të jesh inteligent, jo, jo. Te ty Ti se mund të jesh Klodi që inteligent vazhdon deri sa ma. finale. Ndihmon inteligjenca. Është person i cili ka maturi të jashtëzakonshme. Personality. Pik, Personality. S'ka personalitet? personalitet ka ai. Amo emotionally unë jam më i fortë se kjo. Qa ka lidhje emocionale me personalitet, o zot që ka flet pa lidhje. Emocionaliteti edhe personaliteti janë dy kaje të kundërta. Jo, jo. Emotionally Okej, çka e hajde. Iqin e ka shumë flarë. Prit, çka e përfaqëson personalitetin e një njeriu? Ti Cilat po janë pse shkova në karakteristikat? finale jo ti. S'di, vetë shikos, tu nuk e di. Që kjo është koment mendje madh. Nuk e di pasha zote pse. Po mu Ore ti e ke një logjikë valla. Jo. Si Do më jo? thonë një surprizum që e shkum finale. Hajde për shka. Tani Klodi është fut një muj para teje. Po që... Po e bëj pyetje Ludos, mi oskuse. Po qa ka lidhje mëra u fut O, një para skuthe, mas, rriur. e ka jep aktivitetin e O, skuthe, vet. rriur. O, skuthe! O, Gjylja. O, skuthe! O, o, Gjylja! Ah, shërdaf, që ta jep sa njëri më shë dydje. Kush më një herë ka Gjithë Një herë Soni piva vet. Po, unë e harxhova të vet. Mu ka vlerësu? Ç'a të ka vlerësu? Strategjia, guximi edhe si lojtarë janë vlerësu. A din, a, a din ku është forca, forca Oj, rësh bre ti, reja shpine bre. Thuj bravo se kë s'm fol, ti s'm fol pa ta bo kjo amin, ky s'm fol ti pa ja bo këti amin. Kush ken nominim, një gjë që e pom, për Amerikës dhe për Italisë në gjithë. Ajo, Po, unë e posh. po Unë me zotë na... Po nëse kishin na... Po ai po s'do me thonë, ashtu edhe shqiptarët e Italisë Tezet nuk e kishin mia i votu kam mu. në Amerikë, ato s'ishin kursy hiç, as më me votu. A mo shka mujnë me bo? Që janë i parë këtyne në E Kosovë. pam ato prej vendet prej cilave munden me votu. Janë Në Italia. Gjermani, Zvicër, Itali jo. A di Maqedoni, për shka? Kosovë, Shqipëri. A bën Zvicëra? Po. Po. Jeta. A di për shka? Edhe ka shqiptar në Itali, po nashta se këshyrin shumë Big Brother. Mary. Vallai ka 1 milion shqiptar në Itali. Po Shko bo, Po në më. Maqedoni 40 vjeçar, një 50 vjeçar ka më të vështirë me votu. Një, për dy, mes një, dy, website. një, dy, një, Ama dy, qa ta një, dy, një, dy. Ore, në përgjithësi. Në përgjithësi, mëre. Shpreps dikush. O, vllavi jem. Me dash dikush Pa je Zvicrës. ty fol, mëre, se dihet që gjeneratat më të vjetra kanë më të vështirë përdorimin e Gjenerata vjetër 40-50 vjeçar, çfarë tu thon? Ej, Ardit, Gjenerata se pas më shkuar e në vjetër se finale, sa rinia. Përshkruaj mu. S'folet, ti e acaru më s'di çka ke pasha zotin. Vallai s'folet me ty. Kontra mas bregut. 40-50 vjeçar, nuk pas ka telefonën. Po e kanë më të vështirë mëre, është fakt. E pse i thojnë pra fëmijëve, bëma këto, bëma këto, bëma këto? Pse kam shkuar në si pas të finale? 40, 50, o gjeneratat bre, ah. Hajde. Brapa. Po une. 40-50 vjeçar është y, ke bujt bishtu. Po. Që e ka gjetë tezën me nipin mëre? Nuk ke mri rastësisht. Nipin me tezën. Po flas ti. Kështu e thash tezën nip, nip e teze. Jashtë je shumë i sigurt në gjithë çka çka bën. Ajo është fakt. Po ama, kuadër të lojës duhet me e ditë edhe një sen, që ka njerë aftësi është edhe pa aftësia, pse, ki me thonë, që pse? Ke arrit në mënyrë, do me thonë, ke ardh, gjithë çka kon turbulencë për ty. Kur gjo e konkrete, kur gjo e sakt, lëm si ke bo situatat, lëm, ti në pa dije, U knaq, ke bo e, o zgjidhje. cutie face. Pa dije Qite, ke bo qite zgjidhje, gazin, jo liroje. konkretizëm, ke arrit me dal bind. Ka bani dhej trazimi. Ka bo. U knaq. A stamina jote, qëndrueshmëria jote, që i ke nejt dunk, se ti ke ditë dobësi që i ke, edhe ke ditë me i modifiku, i meqëm. Me i mbulu. Oh, Me i ju mbulu. knaq shpirti. Ke ditë me i Oh, mbulu. ju knaq shpirti. Edhe ato Edhe që unë ku me se të ke thonë ditë, diçka. Sigur, me piskam, ka arrit auditorin me e bind. Ose që shndryshe Yes. propa Që ka i kam thonë sot. Arla urla, arla urla. Ty i ka bind me diçka që edhe nëse nuk është e vërtetë, e ka bind popullin të përsëritë, të thonë E ka me bind Benite. Ore, ka dhe E tonalitet. strategjinë? Ka tonalitet dhe del Ajo super. strategjia. Është normal që kam zot. Ti deri ti dëgjoj. E guximtarja. Ta duhet me bërtit me ta. Guximin e ke përdor në Valla, zoni ma stamina, shtjerë ky, qëndrueshmëri. Kontrollu bazën e mikrofonit. Beso, ky kur fol, veç pak me ngrit zonin, ti do të me ngrit 10 herë më shumë për Ka muzikë. dalë si një karakteristik. Ama ta shoh E sa ka ma. të plus të madh. Sa ma, Ludo. Ajo Të ka mërë vetë dalë si pranon? një karakteristik. Me që, me që jemi të folë. Qa je ti? Mayday, mayday. A e more vesh? Një dy, një dy, largon mikrofonin. E, Eliona apo Lëndrimi nesër, zotri Ardit? është përzgjedhja ma e vështirë e mundshme. E pse s'peshini këtë plas edhe Hygertën? Pja hupni shpresat. Pse pyetja, Pse? ke- prit pak, ke pyetja Zemra. aj ose ajo. Hygerta Pak është ta. mësu të shkoj step Dëgjoj. by step. Bukurusha Nuk është hy këtu kështu, do të dhe kjo me ikë. Dëgjoj, edhe edhe Eliona, edhe Po unë të paktën e bëj gjumin e Po thellë, lene, kurse mërë, ta ti mbaroj kës se- përmend gjatë gjumit. zemra. Ma mi me përmend. Benita kur të lanë të benki ju E qet fare. Benki ju Klodi. A jetë e po aktivitetin tem. Bangladesh. Aktiviteti jam edhe në gjumë. Edhe në Indi. gjumë falë në atë Indi. folë. Sot do rritë të rujtë Më hygi. Lene bre profe. Benita edhe në gjumë Benita, respekt për profet sot u Jo, fol. ti flen, po vetëm flet në gjumë. Unë edhe në gjumë s'flaj, edhe në gjumë unë e menoj. Qa me bo? Ti u tonë po Jo, më ullë, po. Shty pak të Arditi, se se shë dhe 2-3 ditë. Ha, bëuni topi dhe Gjylja Po se bashkë. shë dhe 2-3 ditë Po aty. për dhe Gjylja bashkë. Hajde tupi dhe Gjylja. Ardit, Është Ludo edhe Ardit, Gjylja ndoshta është nesër kalon Benita. bre? Kanë aktor? Ha, o, Fal, jep Ardit. Për Elionën edhe Ku kur nuk i S'pas di. ke qenë atje, Është Klodi. përzgjedhja ma Bukurusha e fjetur. Mua. ma e vështirë e mundshme. Më e fjetur se ty Pse kemi s'ka. thonë? se i dojnë një herë. Vlezë, Natën të flet ditën. Nesër kanë mund të foncët të juj. Te te dy A, nesër, po, kisma. Që që që. Nesër ka mundo, bap, bap, bap. A tre foncët të juj i se ka një të e mund të lon me profen me kry për një me. Valla, ej, se një të tregu respekt për Arditin. Mumbai, Mumbai. Fal. Më falë, më falë. Ej, mos e nën- mos e bara sis, më bojo vetë. Mumbai. Jo, jo, Mumbai. O, në Ludo. aspektin e popullsisë. O, nuk je- prof, nuk i le ka. bre që Ardit, ti. vazhdo. Përzgjedhja më e vështirë sa i përket. Pse kemi thonë, të dytë janë dy natyra shumë e, të fortë, se cilin variantën e vet, kur gjo s'kanë të përbashkë, përveç laçkës, që ta e laçka? gojën. Që ato e kanë të përbashkë. Të dytë kanë pika shumë të forta në vetvete. Kanë karakteristika që s'mundesh me thonë ky ose ai. Ai e- Po që s'përputhen, normal që s'përputhen. Po si lojtar, të dytë janë shumë të fortë. Po Po kush cili, një, një, ju, ol. neutral, Unë e neutral. Jo, neutral. shoh se ki Eliona. Isha ty të gjuta dhe në fund, cilin emër ka me thonë. Si lojtar, 51 Lëndrimi. Bravo! Nesër, a? Si lojtar është ai. 51 Është tregu larg më i suksesshëm. Po qysh që tri javë s'ka Normal, bërë mo, lojë, po ja- thonë. M- Mos më intereson ti çka mendon. Si si lojtar ai. E, Eliona dytën. O, zot, o, Eliona Ludo, dytën, a? pre, o, kjo që përse. Ludo, veç pak, se ti se më letën, Qysh ja bën e pyetjen profes që ke të fol për ty? Për finale, se do më futu mi thonë Pse do ka fjalë shku për këtë ty. finale bani Hygerta realisht, Okej, mos tani po, unë pse do unë e mendoj që Ludo ka shku në finale? E Ej, para, ej, 50 ditë mas juve. Po, a? e, ka dalë Ludo me sënë nos. ti ceki. E para është ardhë 50 Jo ditë mas 50 neve. ditë mas E, neve. E dyta, Dhe me shku i parë. e dyta, e Unë i dyta, kam 50 ditë i kam Mas unë. Po pari. pra, po masi muj ke ardhë. Po 50 ditë unë i kam. Hajde i tjerëve. Ti kini çik. 50. Por 50 ditë i kam. Ore, e çe para, shkon këtu? Ludo, apo Se më deni me interes- folë, Tash se më s'po qyrë foli mua hiç. Ludon. Unë jam E, Benita, po kjo kush Ludo. Po realisht ju jeni një, kështu Ju kam që qupi- në ty s'është ju kam qupi se ti gjumit. kallzon Ludo. Se ni kam qupa qupa. Në fakt edhe ju mund të ishit një Ua, këta as nuk lojnë me Hajde, Jo, fol. jo, s'foli. Fol, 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 fol. Vazhdo, A vazhdo. do me më dëgju? Po. Fol. Okej, e para pse mendoj që Ludo ka shku është për shkak se është një prej e para, një sen që s'ma e kërkush, e di që ka hi në histori. Për jo jo e Klodi seriozisht. Unë mendoj që Ludo ka hi në histori për lojtarin që flet ma pa lidhje. O e dita, pasha zotën e dita që qëta më me thonë. Mos pret për me naj sen, zonë Okej. veç këta. Ja, ja. Unë mendoj që Ludo ka shku në finale. Se i ka qupi Pak, gjumit. pak a shumë janë fjalët e njëjta me profen, se për një me është ardhur një muj me, vo- me vonesë. Edhe realisht, 40 ditë. ka trazu ujra në shpi, ka kriju debate, ka kriju dinamik të re, Kon ka mujt me manipulu, kon ka mujt me shfrytzu, se ka lon, se ka kursy asnjë, do me thonë. Po s'ishte bërë me Albën edhe me Labin, do kishte hyrë aq shpejt? Harro pikam, harro pikam, harro pikam, apo den, për një me meritojnë merita dhe persona tjerë. Po, E ka, e ka pas Edin afër, e ka pas Edin afër, unë që she kom cek gjithmonë, e ka pas Edin afër që ja ka kallëzu se Edi nëse s'ka nëse Edi ka fol, nëse Amo Edi o neutral. Nëse Edi nuk ka fol, Edi ka ditë për gjithë secilin banor dhe ka pas opinionin. Nëse s'ka fol, Jo pasha zotën. Pasha zotën Edi ju ka vlerësu juve shumë më po, shumë. Po, do e di unë atë sen, mos më kallëzo ti mu. Kujdes mikrofoni, po. kujdes mikrofoni, po rri ul tani. Po ti ke pas Edi. Apo po jashtë. Po ti ke pas Edi. Edi s'u kon strateg i lojës bre. Po s'po them strateg, ka dhënë informacionet Edi u kon neutral. Edi do e ki ma shumë këta dhe këta sa mu, në lojë. O lodë na pedina, po që të ka nimu për shumë sene, që të ka jep informacione për lojë, për kështu Alba po, Alba po. Alba, Labin e ki shfrytzu mo, sa s'ka, apo den, ajo s'vjen shprehja. Si ti Klodin. Unë ja kam dhënë një dy strategji. E kom shtirë, apo den, ja kom nxjerrë njërën Klodit. Ja, materialisht e ke përdor Labin si kalë troje. Po, pse se kur futen finale, mi ka dhënë një ca strategji. Po, po, Hygi, Hygi, po. Te Hygi në nisa se kuptoj. Kjo po del shumë e kontradikt me veten, këtu thot unë s'kam qef me dal pi vetvetes, amo tri këtë herë që janë njohur të dal pi vetvetes, se sen s'ki dal keq. S'ki dal keq. Me thonë se kam kam dal për vetveten. Ti ki dal 2-3 herë debate me Klo, me Londrimin i kon shumë ashpër, son aty bën në në dinner, në nominim dark nominimi, do më thonë ti nuk ki, se thoshi, po s'kam qef me dal jashtë kurrizit. Ai është jo, jo. specialiteti im, valla. Unë kur flitet normalisht, një sekond, po një sekond. Kur flitet me tone normale edhe bëhet debat, s'ndalon njeri mua. Po këtu duhet bësh debate me ulërima vlla. Kjo një gjë interesante ishte një pyetje që erdha Aurorës, pra që pa përfunduar në diskutim Hygerta Londrimi. U harrua Aurora. U harrua Aurora për shkak se Aurora e cekit për lojën që e sheh vetën para po, që të na filloj. Po, që atë.